Ish ministri i financave Ridvan Bode dhe ish inspektori i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Arjan Qafa i emëruar nga KLD gjyqtar në gjykatën administrative të apelit i shpëtojnë drejtësis. Prokuroria e përgjithshme dhe Prokuroria e Tiranës kanë mbyllur dy dosje të rënda pasurie të referuara nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit të Pasurive në ngarkim të Bodes dhe Qafës. Në datën 7 pril 2015, ILDKP kalzojnë në Prokurorinë për gjithshme Ritvan Boden për deklarim të rem pasurie, refuzim për deklarim fshehje pasurie dhe mos justifikim të pasurisë të deklaruar. Gazeta Shqiptare.com ka mësuar se në datën 23 djetor të vitit kaluar, Prokuroria ka vendosur të pushoj qështje në ngarkim të bodes me argumentin e mos konstatimi të elementeve të vepres penale. Nërka që në 31 mars të vitit 2014, i LDKP kishte kalzuar në prokurorin e tiranës dhe ish inspektorin e këllëdës Arjan Qafa, për e pasurie dhe deklarim të rem në shumat më dha. Prokuroria ka vendosur në bëlljene e dosjes në 15 shtator 2014, po me argumentin e mos konstatimit të elementeve të veprës penale. Nërka që pas pushimit të qështjes, këshili lartit drejtsis ka emruar Arjan Qafën, gjyshtar në gjykatën administrative të apelit. Ndërsa në 15 mars të këti viti, kreu i shtetit Bujar Nishani dekretoj ish inspektorin e këllëdës Arjan Qafën Gjushtar në apelin administrativ. ILE DGP nuk ka ankimuar në gjukat asnirin prej vendimeve të organit akuzës për mbylljen e dy dosjeve të pasurive, pasi organi akuzës nuk e ka informuar këtë institucion për vendimet e pushimit të qështjes duke i pa mundusuar ankimimin e vendimit. Gjatë këtyre dy viteve ILDP ka referuar në prokurori rreth 160 dosje pasurie ndaj ish ministrave, deputetëve, gjyhtarëve, prokurorëve, ambasadorëve, drejtorëve të tjerë. ILDP ka kallëzuar në prokurori 17 gjyhtarë dhe prokuror për fshehje pasurie, por vetëm një numër i papërfillshëm dosjesh janë referuar në gjykatë.